Ocho, shoot! Hop!
Go!
Solo para gostar, logo. Vai nessa, vai já. Vai dentro para prender. Vá, pá. Vai a técnica, escudo de trás. Olha, não tem respirar. Ora, jo. Ora, jo.
jam firatën me bakë. Firatën. Ku firatën? Hajde, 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 vesh publikën mos e nxit. Firatën e një kokë. Pa, se.